E frikshme, parashutisti ngec varur në ajër, avioni ka parashuton kur po fluturonte. Një incident ka tronditur komunitetin e parashutistëve kur një parashutist mbeti varur në ajër për disa minuta pasi parashuta e tij ngeci në bishtin e një aeroplani në një lartësi prej 15.000 metrash. Ngjarja ka ndodhur mbi Queenslandin e Veriut, Australi dhe është filmuar nga një kameraman që ndodhej gjithashtu në bord. Sipas pamjeve të publikuara nga Byroja Australiane e Sigurisë së Transportit, parashutisti po përgatitej të hidhej nga dera e avionit Cessna Caravan kur doreza e parashutës së tij rezerv ngeci në krahun e avionit dhe u hap. Si pasoj, parashuta rezerv u ngërthye në bishtin e aeroplanit duke lënë burin të varur nga pas dhe të fluturonte në ajër, ndërkohë që avioni vazhdonte të ecte me shpejtësi të lartë.